Zyrtari i policisë së Kosovës, Agron Berisha i njohur si Aga, i cili shërbeu për vite me radhë në stacionin e Rauvecit, ka ndruar jetë sot. Lajmin për vdekjen e tij e kanë bërë të ditur miq e familjar. Indieri kishte shërbyer edhe në luftën e Kosovës, ku ka qenë pjesë e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Në njoftimin mortor të publikuar nga të afërmit e tij, bëhet e ditur se varrimi i të ndjerit bëhet sot në ora 17 në varrezat e Rauvecit. Për vdekjen e tij ka reaguar edhe organizata e veteranëve të luftës së UÇK-s, komuna në Rauvec, të cilët shprehën ngushëllimet e tyre. Sot u nda nga jeta Agron Berisha. Agroni ishte pjestari UÇK-s dhe pas përfundimit të luftës ka shërbyer në policinë e Kosovës, një njeri që kishte respektin nga të gjithë. Do t'i mungoj familjes, shokve e qytetit të Rauvecit, shkruhet ndër të tjera.